Në miniaturë, se është këtë ideatori i gjithçka e që ti dhe në veprat që i bën, me shumë një të profesor në Greqinë, më thonë sot, i duja u dërgoj Perëndia, nuk e të përballoj këtë barë të rëndë që ka marrë për stonë me ato vepra që ka lënë dhe me atë emër të ndritur që kemi. Jetë i gjatë, të lumtur dhe faleminderit për gjithçka. Oh.